Operacioni po duar Golden Bullet, që është në vijim, ka nisur më njëherë pas arrestimit të shumërkurit Nureddin Dumani, i cili u arrestua që operacionet policore po duar Arratia, i zhvilluan nga strukturat e policisë shtetit në bashkëpunim me prokurinë, pranë gjykatës rreth gjyqësor Elbasan. Pas veprimeve intensive hetimore të kryera nga strukturat e policisë shtetit në bashkëpunim me SPAK, si dhe në bazë informacioneve të marra nga burime të ndryshme u krijuan dyshime të arsyeshme për përfshirjen e shumë personave të tjerë në veprimtari kriminale kundër personit dhe në fushën e krimit të organizuar. Me njëherë pas nxjerrjes së urdhrave arresteve për 32 persona dhe urdhrave për kryerjen e kontrolleve në 28 banesa të lëshuara nga gjykata e posaçme e shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, policia e shtetit organizoi operacionin policor të përduar Golden Bullet për ekzekutimin e masave të sigurisë arrest në burg. Operacioni ushtrin disa qarqe të vendit në Tiranë, Durrës, Elbasan dhe Lezhë. Dhe në këtë operacion u përfshin forca speciale RNEA, FNSH, Drejtoria Forcës Posaçme Operacionale, Drejtoria Kundër Krimeve ndaj Personave dhe Pasurisë, Drejtoria Timore si dhe Drejtoritë Vendore të Qarqeve që përmenda më sipër. Ky operacion u drejtua nga Drejtoria Përgjithshme e Policisë së Shtetit dhe deri më tani janë ekzekutuar gjithsej 18 masa sigurie. Konkretisht, janë ekzekutuar masa sigurisë për shtetasit Nureddin Dumani, Enrik Hoxhaj, Ardian Uzuni, Altin Doci, Skerdi Tasi, Leonard Palushi, Gentian Shara, Fatos Gosa, Erion Alibej, Florenz Çekrezi, Elvis Koçi, Ilian Peçi, Petrit Qoli, Agron Qoli, Agron Qafa, Hastan Plaku, Enver Diva dhe Besjan Gjigja. Gjatë operacionit si rezultati kontrolit banesave dhe hoteleve, janë sekuestruar 3 armë zjarri, konkretisht 2 armë Kalashnikov dhe 1 pistolet. 2 jelek antiplum, municion luftarak, vlera monetare, aparat celular, fatura bankare, automjete dhe sendet të tjera të përfituara nga vërbëndaria kriminale. Operacioni Golden Bullet është tregue si bashkëpunimit të shkëllqyre midis policisë shtetit, SPAK-ut, prokurisë posaçme dhe byros kombëtare dëtimit, si dhe profesionalizmit të këtyre strukturave në hetimin intensiv që çojnë identifikimin dhe dokumentimin e veprimtarisë kriminale të këtyre personave dhe grupeve kriminale. Operacioni është në vijim dhe duhet garantoj qytetarët se strukturat e policisë së shtetit nuk do të ndalojnë asnjë moment operacionet deri në kapjen e të gjithë personave të kërkuar që janë përfshirë në veprimtari kriminale. Shpreh vendosmërinë e policisë së shtetit për të bashkëpunuar ngushtësisht me agjencitë ligjbatuese brenda dhe jashtë vendit, me qëllim lokalizimin, kapjen dhe çurjen përpara drejtësisë të këtyre personave që mund të shtrehohen jashtë vendit. Njëkohësisht mbetemi vendosur për të pastruar në radhë të policisë shtetit ata punës policie që shpërdorin detyrën apo më keq akoma bëhen palë me krimin, si dhe inkurajoj agjencitë ligjbatuese që të hetojnë çdo rast përfshirjes punojësve të policisë në veprimtari të kundralishme. Gjerasin ftoj qytetarët bashkëpunim me policinë e shtetit që bashkërisht parandalojmë, të evidentojmë dhe të godasim paligjshmërinë, krimin në përgjithësi dhe atë të organizuar në veçanti, me qëllim krijimin e një ambienti shumë më të sigurt për qytetarët dhe as pak të sigurt për shkelësit e ligjit. Faleminderit. Kjo ishte pak a shumë njoftimi që kishim për problem.